rinin e 13 vjeqarës në Drenazdia. Përshëndetje Erza dhe direkte për të gjithë shikuesit e televizionit Dukagjini. Një 13 vjeçare e cila fillimisht ishte raportuar në çdokur ditë më parë, dyshohet të jetë dënuar nga dy persona të rritur në fshatin Llapushnik të Drenasit, ku edhe gjendemi aktualisht. Si shkak i ndjeshmërisë së rastit, kemi pasur problem të sigurojmë informacione më të detajuara për të. Me atë qëllim, dy persona tani më janë në prangat e policisë dhe janë të ndaluar për 48 orë. Kemi përpjekur të kontaktojmë edhe me prokurorinë familjore të Bejës, nga se rastin ndonës është iniciuar fillimisht në Gjakov, tani më hetimet po i vazhdojnë drejtëria rajonale e Bejës. Kemi përpjekur të kontaktojmë me prokurorinë nëse dy të dyshuarve do të kërkohet caktimi masës së paraburimit, por deri tani nuk kemi më shumë informacione. Kaq është sa i përket këtij rasti nga tereni.